Përshën detje, unë jam një buf. Kjo vrim është pja ime. Por, si fillim, më lërë t'ju a bëjt të qartë disa gjëra për ju. Nuk e kam ndërtuar unë këtë. Ne nuk i ndërtojmë shtëpit tona, por lëvizim pasi të gjithë dojsht të kemi ikur nga aty. Ne na pëlqen të rrim edhe të fshihemi në përpem. Por disa nga ne preferojnë të fshihem në tomë. Faktikisht, ne fshihemi shumë, sepse nuk na pëlqen dita. Zogjt e tjerë, ditën na kanë për synim në gjuhëtinë e tyre. Por, zogjt e mundhenjë janë vetëm armiqtë tanë. Qielli mund të jetë shumë i zymt për ne, dhe po ashtu shumë i bezdisshëm për ne. Por natën është ndryshe. Nata është e ftohtë. Gjatë natës, ne bëhemi gjuetarë. Dhe tani më duhet të nxitoj, sepse është koha për gjueti. Këto pupla të mëndafshta në fytyrën time janë për të dëgjuar më mirë. Unë mendoj se dëgjova diçka. Dhe ne kemi këto sy të mëdhenj që të shohim në errësirë. Dhe unë po shoh diçka në tokë që besoj nuk do të jetë shumë larg nga këtu. Qafa jonë mund të lëviz shumë kështu, sepse syt tanë nuk lëvizin, por rinë të ngrira. Këtu janë ato çfarë nuk pëlqejnë që të hamë. Ne fluturojmë me shumë qetësi. Disa gjithashtu fluturojnë dhe pak më ndryshe. Nata është shumë e freskët dhe tani ne shohim se çfarë do të bëjmë. E kuptoni? Mirupafshim!